praktik 13 vite, për vitit 84 kom hinë punë. Mas andej, mas 13 vite, firma ka shku, në kanë thonë s'te qaj po shkon, në kanë qënë birove si mbastarit në kanë pagujt, që jam bollu në kom pas 13 vite, kom marrë matë birove. Edhe muas në kanë thirë, nësë kur gjë s'kemi marrë të firmës. Procesi privatizimit këtu në Serbi, por edhe në komunën e Bujanosës dhe në komunën e Preshevës, po kreqesh në bina e Preshevës, është një çështje shumë delikate, një çështje e cila kur nuk ka shkuar, nuk është kryer deri në fund, edhe pse procesi privatizimit në Serbi ka filluar diku në fund viteve 90-ta me disa vazhdime dhe disa ndërprerje. Edhe procesi privatizimit në ndërmarrjeve shoqërore në komunën Preshevës, por besoj edhe nuk në Preshevës, nuk mund të shikohet i ndarës veçmas me gjithë procesin e privatizimit në Serbi që ka zhvilluar, dhe që është zhvilluar, e jo vetëm viteve 90, por sidomos pas ndryshimeve vitit 2000, do të vitit 2000 këndej. Definitivisht mund të thuhet se procesi privatizimit komunat ku jetojnë shqiptarët në mundin Preshevës ka pas ndërhyrje edhe nga ana politikës. Mund tash definitivisht llogaritës se procesi privatizimit të na ka dështu. Ka dështu për shkak të prapavisë apo tendencave politike ku kryesisht Agensioni për privatizim ka pas informacionet se derisa potencial për ndërmarrje shoqërore që kanë qenë diku në Bujanosë dhe Preshevë kanë pas tendencë ose plaks potencial shqiptar. Do të thotë me metoda të ndryshme Agensioni për privatizim dhe Ministria e Ekonomisë ka përdorur metoda të ndryshme për pengime. Ky proces ka pas shumë të meta, shumë mangësi. Dihet fati shumë ndërmarrjeve në Serbi po flas, ku disa ndërmarrje janë blerë, disa janë shkatruar, disa janë plotshkitur, te disa diçka është investuar, por përgjithsisht është bërë një privatizim që nuk është ideuar si i tillë. Edhe pse disa herë për disa ndërmarrje ka pasur shpallëna aukcione apo tenderime apo shpallje publike, por në momentet e fundit i ka tërhequr nga privatizimi vetëm nga një frikë dhe me prapavijen për mos t'i loje qasje shqiptare për t'i bërë ndërmarrje shoqërore. Në njëjtën kohë, Ministria e Ekonomisë dhe Agensioni për privatizim me këtë metodologji të qasjes procesit privatizimit të ne e ka shkatruar ekonominë, që ne kemi pas diku të Bujanosë dhe Preshevë kemi pas disa gigante që kanë pas me qindra punëtorë të shumë. Pa ushqit as ushqit se ditë për poshë, po thonë se ty makina një herë punon, herë s'punon. Në klinik ka pas edhe defontor, ajo po gona punon, dikput s'kan për rrugë. Na dikos në kanë quas me vizituas, me disë që ka, që s'ka. Kemi pas në edhe ndërmarrje këtu tjera, për shembull, kemi pas vlerës interesant, shumë potencial për ndërmarrjen bull plastika që është në qendër komunës Bujanosë, që është një barë dhe që është një dëm shumë i madh për komuniteti këtu që jeton, që ajo ndërmarrje qëndron ashtu në mes qytetit ku të kalosh mundesh të shpjegosh. Do të ka pasur vlerësa shumë interesante nga Italia, ka pasur Turqi interesant për këtë. Ka pasur edhe bizneset shteteve të rajonit, për shkak se prona e saj dhe veprimtaria e saj, brendi i cilin e ka pas me produktet e veta plastike që ka qenë nga treg të huara, po shteti me një metodologji shumë perfide e ka penguar privatizimin derisa këtë ndërmarrje ka punë këtë gjendje çfarë është. Por forses në atë jemi po një 30 qita. Qash më tepër është besoj të. Shumë më tepër kanë mësu ndërmarrjet shoqërore në komunën Preshevës, në dim fare mirë se ato ndërmarrje një kohë para shumë disa dekadave kanë punësuar një numër konsiderueshëm punëtorëve, kanë qenë me mira punëtorë të punësuar. Nga i numër ka mbet numër simbolik, disa kanë falimentuar pothuajse tërësisht, disa janë me aq humbje të mëdha saqë nuk vlen as të investohet formuluar humbjet e tyre. Disa natyrisht ka disa investime, në vërtet disa privatizime që janë bërë që kanë dhënë rezultate, por më fatkeqe është se një numër i caktuar i ndërmarrjeve shoqërore në mënyrë bukfale po e them,
edhe me bindje plot edhe me përgjegjësi plot se janë plotshkitur. Për kombinatin e Gjuhonit, në momentin e fundit para caktimit të auksionit, Agencioni për Privatizim i ka ndryshuar kriteret e shitjes, i ka ndryshuar kushtet e shitjes dhe me një moment ka mbeten pa derës potencial dhe ka dështuar në auksion. Të njëjtën situatë kemi pasur edhe me banjën e Bujanos, ku kemi pasur mesin e tjerëve edhe 2 derësa potencial shqiptar, ku në momentin e fundit shteti Agencioni për Privatizim e ka tërhequr nga procesi i privatizimit me pretekst gjëja se banja Bujanosit ka konteste gjithësore me shtetin, me prion, me sigurimin shëndetësor apo sigurimin e punëtorëve. Po në vërtet nuk është esenca, nuk është qëllimi kryesor aty, po prapavia e këtyre veprimeve nga ana e shtetit ka qenë që të pengohet privatizimi e asaj ndërmarrje ose të bie në dorë të komunitetit vendor. Marët kam punu para viteve 90, një 3 vjet, një kokop Bujanovc. Aty ku kom puna vështirë, së kona qaq mirë, po jeta bënd vetën që me bo që shte u bo. Qëtër rogët që më konë qaq të maja, në atë kohë me marka, me dinar po dishti sa është lera, me dinar, unë isha ko marë 150 marka për aparqeqet i pari, një të roga ka një 250 marka, qërë këtë ma poshti po. Dhe për para, unë për vetë si kom hi për 84-ës, për para të që nuk konë ma mirë roga, ma mira, nësë kemi më rri, për vetë nësë kom më rri, që të pak fmi që kom ujtë. Dishka me marrë me ndërtua, dishka në shpirë me punu, rogët e bogle. Qëtë firma ka thëshim për ditë për japin, në 3 mujtë kanë zonë vishaka, dishka, dhe në kërës kanë zonë. Kanë zonë shembull një herë më vetë kanë zonë, asë kanë zonë. Qështë të në vallohu kanë kushtë të tekstilë, të shtire, që në kontë njështë. Ku me dhe të tjere firma që janë kontë. Të keni pasur për shembull privatizimin e ndërmarrjes Heba, e cila nuk ka qenë transparente, vetëm kur është publiku informacioni se është privatizuar. Ka pas mundësi që derës potencial të lajmërohen ose të paraqiten ngarë për privatizimin e asaj ndërmarrje edhe derës bizneset lokale shqiptare. Por nuk ka qenë, procesi i privatizimit nuk ka qenë transparent. Tjertë punëtorë se ishin për para ka rogët më të mira. Të nëse roke inflacioni, mu ati s'kemi marrë të ishte heqë. Përvis ke roga me marrë, këmi që të fare, janë rrimë, du deshe me qitë. Jam i ble 5 brita, për dishka tjetër s'ki pas, s'ki mujtë. Të një mëtë matë se hinë janë tërko, anë të Markoviti, që atërë kanë zonë rogët në nëmë, jepshin sindikati, kanë zonë jo pulla, jo pesqi, jo kudionit të sisjende. Që atërë konë pak ma mirë, në shaku më rritë. Dhe të në mësë ndaj firma së të qaj, posë shkoj. Në qënë në birove, mos mod dikush ka marrë më të gjimë, për jetësin basë stajit që ki pasë. Po fështiru konë, mësë më pëskonë të ka dhe mjesa të të kujtë, po mendoj prindi, mësë me pas ndimu me atë rogë, së nuk me po kërgjë. Ka arë një kohë që atëre vitet 90, patëm pru do mishderit politika në tonë lidhe me Kosovën, neve kanë si dhundë me punu që këtë punë, deshte, vendosë, jo punon, jo s'punon. Kemi në raste për shembull ku këtu disa ndërmarrje janë privatizuar, por në dorën e parë ose në rrethin e parë kanë blerë derësat nga përgjegjësia e servisë, pasandaj ata i kanë shitën e kanë bërë parcializimin atyre ndërmarrjeve dhe një pjesë e pronës aty ka kaluar dorën shqiptare. Ne kemi pasur rastin e ndërmarrjes integral, një firmë e cila është marrë me prodhimin e materialit ndërtimor, e ka pas blerë në vitin 2005 apo 2006 një biznesmen nga përgjegjësia e servisë, i cili s'ka pas lidhje me veprimtarinë e asaj ndërmarrje. Pasandaj e ka ndruar veprimtarinë e saj dhe e ka shitën pjesë ashtu siç e ka kërkuar drejt. Mos keqi po them e kanë mësuar punëtorët në radhë të parë, e dyta kanë ekzistuar ato selit fabrikave, kanë ekzistuar potenciali infrastrukturor për të bërë investime shtesë, gjithë ato investime shtesë nuk janë bërë, madje po them, ka pas raste kur edhe
edhe makinat e prodhimit janë vjedhur dhe janë transferuar për Serbi. Vjetë o valla shtirë, njerë për njerë si unë për vjeti, s'kom talë më përton, i kom 3 fëmijë njërë, bada, djali ka pak më shorë, 100 euro, 150 euro në mund. 100 euro për bërë sëruja, telefoni, jo bërlogi, jo kejta, to që të fëmi. Tute na është shtirë, peshim një dhe vetë se fshirë, me shemë kër i merë 200 euro, unë jom pa punë, po kër i merë 200 euro, shumë përtakohesh me 20 kusur me dinar, 15 dinar, shumë jeton për fshtirë, po shka këme bërë të shtë. Ajo qka mas shumë të mund duhet të kushtohet rëndësi. Ajo qka është një breng e qytetit të komunës Bojanosit është ish giganti i komunës tonë, kërë është komunë plastika. Një ndërmarrje shoqërore e cila në punat më të mira ka pas dikon mbi 800 punëtorë. Jo që vetëm punëtorë të qenë nga komuna Bojanosit, por ka pas raste që kanë ardhur nga komuna tjera, kryesisht edhe nga Praja. Ndërmarrje shoqërore e komunë plastika që ka statusin e lirë që mund si ndërmarrje shoqërore funksionojë, për shkak se ka dalën nga procesi i gjatë i likuidimit, tash punon me një kapacitet shumë simbolik reparti i tyre në klinik, ku i funksion dikon varësisht për sezonore dhe për pjesëve nga 50 deri në 100 punëtorë, kurse baza për fama kësaj ndërmarrje që është në qytetin tonë, asnjëherë nuk është aktivizuar. Në familjen, qështu jo kom punu me mjeshtër dikon t'i kontë, të në fëmijët ishin të vërgjë, me si vërë të në fëmijët, jo fillova pak dëhon, kështë ma mirë di. Si shke dhe jo mira, mo që shembëllimi se pare të rëqë, pa kështë të me punu dikon për në dinarës në kej bo bashkë. Që të shë dhe dëhoni si vjetë qaj, i kom do 10.000 mjetë, dhe tjera dhe vjetë i kom punu të pas 3.000 kilogram. Në mos i vjetë në dhënë zëre fare me tjeqaj. Që të shë kanë mjëllë dëhonën për veti, i kom pas 12 leha, 13 dëhonit, një ronjë në kuma. Jo vetëm unë, mo, përgjësi gjithë ato që shë kanë mjëllë të se qëtjetit, që ka bo kërkuj. Një 2 vjetë im kom parentin, të në me bësi qështë, ka pak. Definitivisht ne duhet kësaj këtij procesit të qasemi në mënyrë më serioze, në mënyrë më të organizuar, për shkak se e kemi pronën këtu në vendin tonë, për shkak se mund të hapen rrugë që kur disponojmë me pronën, mund edhe nëse nuk kemi fuqi bizneseve lokale që mund t'i aktivizojë, t'i fusin në lëvizje atë ndërmarrje, mund me një komoditet më të mirë që të kërkojmë investitor potencial nga jashtë, se ne mund të disponojmë pronën që mund t'ja ofrojmë atë. Për ato për thëmë se tentimi apo angazhimi maksimal i kthyrjes pronës shoqërore në administrimin lokal apo bizneseve lokale na hapën rrugë që mund ta kemi në një të afërm ndonjë investitor potencial nga jashtë. Pa i me një shembull me punu, la faktisht një cikë më shmu, mos kemi përshpojnë. Më në mu 54 vjeqarë. Shumë mërë më muje të kush mu tjerë dhe një tjerë në private, apo të shimarin këtë që t'i këshin 20 vjeqarë, 10 vjeqarë. Më ku më jetë me 13 vjetë punë. Ato po televizor që kanë lejmë ka thonë ndër 15 vjetë, edhe shembull edhe me mri pensionin që s'ta kanë. Pa i pas 15 vjetë deri në 6 marë. Më ndoj që kështu si gjithë jetës, po dhe u po në gjallë, ato që kanë lejmë të televizor që pension s'ka. Po prismi barë mbrenia me mund dishka se për neve mo, s'ka. Tash më tjerë dikush njëse shka, ku më kush tjerë. Edhe s'ko mundësi unë se për maj familjen se me pagujtë, s'ko për farmësien e për një asmoj, për kaj. Në tjilë dhe dëhën që i kom punu, i kom ardi 1.500 euro. Të e shumë tja 3.000 euro. Me që të 3.000 euro, më të matë u këndesh me kërsnu, me këshirë, me mujtë që 3 vjetë me kalua, se vjetë shkom heqë, apo tëmë në 1.000 mjetë. Ajo ku e mjë dhe husë mjë dhe pjesa i stiko zhaj pa me cikirë dhe shemë dhe që në pasna. Shka po që pjesa. Me një fjallë, këtu privatizimi ka të shtuën dhe këto brende, këto ndërmarrje janë shkatru që është shumë probleme dhe të bëhen në të regun që e kanë pasë.